Ky përbërës që gjendet tek ushqim përbën një rrezik të madh për fëmijët tuaj. Makaronat me djath pluhur janë një nga ushqimet më të preferuara për fëmijët. Por sipas New York Times, kimikatet e dëmshme që u ndaluan nga lodrat e dhëmve të fëmijëve dhe lodrat prej gome një dekadë më parë, mund të jenë ende të pranishme në përqendrime të larta tek ushqimet e preferuara të fëmijës tuaj, pikërisht tek makaronat të përzierë me djath pluhur. Kimikatet të quajtura ftalate mund të pengojnë hormonet mashkullore si testosteronet. Administrata e ushqimit dhe drogës nuk e ka ndaluar praninë e tyre në ushqime. Ndonse një raport i vitit 2014 për Komisionin e Sigurisë së Produkteve të Konsumatorit u bëri thirrje agjensive federale të vlerësojnë rreziqet me qëllim mbështetje në hapave të menaxhimit të rrezikut. Raporti arriti në përfundimin se ushqimi si këto makarona dhe jo lodrat që përmbanin këto kimikate ishin burimi i ekspozimit ndaj ftalateve. Tani një studim i ri i 30 produkteve të djathit ka zbuluar ftalate në të gjitha këto lloje. Por një nga mostrat e testuara tek makaronat me djath ka rezultuar me përqendrim më të lartë të këtij kimikati. Europa ka ndaluar shumë ftalate të përdorura në materialet plastike që janë në kontakt me ushqimet, duke përfshirë edhe ushqimin për fëmijë. Por FDA lejon përdorimin e shumë ftalateve në materiale të tilla dhe i klasifikon ato si aditiv indirekt ushqimit. Ka prova të forta se ftalatet bllokojnë prodhimin e hormoneve të testosteronit. Kjo do të thotë se ekzistojnë më pak testosteron në dispozicion të fetusit për të zhvilluar tek meshkujt, pasi që testosteroni është absolutisht jetësor për të ndërtuar organet e tyre riprodhuese. Se shqetësimet do të shfaqen më vonë, ka thënë doktor Pati Saul.